të dashtun, jam i bindje se edhe natyra me dveçantat e saja e dëshmon mrekullin e ngjalljes së Krishtit dhe çndrimit që ky Krisht ka bën. Në këtë moment gjendem në malet e Pukës dhe është një mrekulli e jashtëzakonshme e cila tregon që Zoti kur çndron natyrën ka aftësi me çndru edhe krejt zemrën e njerit. Ashtu sikur se Shën Gjoni dëshmon pikrisht një këtë çndrim, ashtu duhet me dëshmu dhe na me jetën tonë. E leta bëjmë jetën tonë pra një liber, një liber që dëshmon e tregon se si Krishti kur shndron gjithçka, ka aftësi për me dhënë tjetër trajt jetës e njerit. Krishti nuk ka bërë revolucion, por ka bërë shndrim zemrësh. I lumi ai pra që e lën zemrën e vetë më shndru për Krishtit edhe ka me kenë dëshmia ma madhe. Kështu ka me mujtë me shndru edhe zemrat e tjera të cilat janë thata dhe pa jetë.